Dhe kthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Në 24 orët e fundit, mediat botërore i kanë kushtuar një hapësirë të konsiderueshme debatit për presidencialet e nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Për çdo kënd, ka pasur interes imazhi dhe mesazhi që vjen nga vendi më i fuqishëm i botës për sa i takon vlerave të demokracisë dhe shtetbërjes. Por, ndonse deri diku pati lloj-lloj qasjesh, ndryshim qëndrimesh brenda këtij intervali. Askush nuk e mohon dot zhgënjimin në sallat e mbushura me demokrat për personin që do i përfaqësojë ata në zgjedhjet e radhës. Ktu duket se prej momentit të paru përpoq të rregullonte balancat zëvendës presidentja Kamala Harris mbi të pavërtetat e kandidatit republikan apo qëndrueshmërinë e presidentit aktual Biden, por nuk vonoi shumë dhe revista prestigjioze Time i bëri thirrje direkte Joe Biden të tërhiqet nga gara sa është ende në kohë, edhe pse kjo do të ishte një goditje për demokratët. Nuk mbetet pas edhe giganti amerikan CNN, përfaqësues të cilëve jemi edhe ne në Shqipëri, ku në titrat kryesore citon burime mes demokratësh që thonë se jemi të mbaruar. Për të gjithë ju që e humbët këtë përballje, pikat kryesore i ndaj bashkë në vijim, teksa mirëpres në studio, ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Akri Çipa. Faleminderit që jeni këtu, Çipa. Mirësevgjë. Faleminderit për ftesën. Ju personalisht çfarë shije ju la ky debat mes dy kandidatëve? Po, mendoj se në parim ishte një debat i cili u fokusua më shumë te optika se sa tek substanca dhe nga elementet kryesore të politikave që kanë mbështetur dhe po mbështesin aktualisht dy kandidatët, shumë pak rezonuan në diskursin publik pas debatit, më shumë u fokusuan te vetë dy kandidatët, te këta dy personazhe të cilët janë mjaft kontroverzë dhe mjaft tërheqës për publikun amerikan, për vetë tipologjinë që ka zoti Trump si ish president dhe si njëri që ka ardhur në mënyrë të beft në politikën amerikane dhe zoti Biden nga tjetër që është nga politikanët më të gjatë në historinë e Amerikës dhe në vetë mënyrën se si e kanë ndërtuar ata personazhin e tyre publik dhe profilin e tyre publik ishte interesante dhe tërheqëse për gjithë vëmendjen e opinionit. Për sa i përket specifikisht arritjeve të tyre ose mënyrës se si ishin ndërtuar ata optikën e debatit, dëshirën e tyre për të paraqitur një debat dhe për të adresuar ato që mund të jenë vulnerabilitetet kryesore të tyre. Për zotin Biden ishte mosha, në këtë plan mendoj se ai nuk arriti të kishte sukses, për shkak se ishte një performancë pak energjike nga ana e tij dhe u kritikua mjaft nga të gjithë vëzhguesit dhe komentuesit, por edhe nga një pjesë e establishmentit demokrat, të cilët u zhgënjyen pak nga performanca për sa i përket këtij elementi. Zoti Trump nga ana tjetër kishte një tjetër shqetësim që kishte për të adresuar shqetësimet e të pavarur, akuzat e pavarur e atyre të cilët ndryshojnë shpeshherë parti nga demokratë në republikan dhe ana sjelltas për të thënë që nuk do të ishte përqafues i politikave ekstreme dhe do të qetësonte dhe retorikën e tij e cila mund të jetë pak më dizonante për një pjesë të elektoratit gri amerikan. Edhe në këtë pikë mendoj se ai kishte mundësinë të ishte pak më prafrues me këto shqetësime. Ai ruajti një lloj elementi që është pjesë e egos së tij dhe kredos së tij politike, duke qenë më sfidues dhe duke mos e adresuar në mënyrë të plot këtë element të shqetësimit amerikan. A mendoni ju se media po i shërben në një farë mënyrë presidentit Biden kur thotë që Trump fitoi me të pavërtetat e tij? Pra, kjo pjesa pejorative në fund, a është si të mos thuash asgjë në fundit apo të sfumosh fitoren e tij në këtë debat ku sipas CNN paktën 67% ishin për fitoren e Trump? Është interesante padyshim për shkak se nëse shikohet edhe në kritikat që u bën një pjesë të moderatorëve të debatit ishte pikërisht fakti që nuk ndërhyn asnjë debat për të dy kandidatët në raport me të thënërat e tyre me deklaratat e tyre të cilat nuk qëndronin plotësisht bazuar mbi faktet, mbi statistikat dhe mbi shifrat zyrtare të Shteteve të Bashkuara. Kritikat bombastike veçanërisht nga zoti Trump për shkak të vetë mënyrës se si e ka ai retorikën e tij politike dhe në këtë sens pati disa të cilat ishin të egzageruara për sa i përket shifrave të administratës së tij dhe shifrave të administratës Biden aktualisht. Edhe zoti Biden i ta gjë mendoj se në këtë pikë moderatorët mund të kishin pasur edhe një qasje tjetër, po besoj se është zgjedhja e tyre. Do të ishim më të mirë informuar dhe më të drejtë. Mendoj se nuk ishte çështje informimi, mendoj se ishte çështje për të mos u përfshirë në debat, për të mos u bërë faktor. Ishte një qasje e përzgjedhur prej tyre dhe mbetet brenda kredos të tyre profesionale në fund të ditës. Për sa i përket anketimeve pas debatit, ishte interesant fakti, sigurisht e përmendët ju një pjesë shumë e madhe e publikut e quante zotin Trump si fitues të debatit dhe mendoj se kjo është e rëndësishme për vetë kontekstin e garës politike teksa i afrohemi nëntorit dhe teksa ka mbetur në kalendarin e dy kandidatëve vetëm një debat tjetër në shtator.
pra ka një hapësirë të madhe kohore dhe mundësia për të adresuar këtë debat të parë, qoftë nga pikpamja e dobësisë që kanë shfaqur kandidatët, qoftë nga dëshira për ndryshuar mënyrën se si e ndërtojnë mesazhimin e tyre publik, është pak e limituar në kohë. Por nëse i referohemi një anketimi tjetër që ishte gjithashtu interesant, sa veta ndryshua mendim për votimet e tyre për kandidatën e tyre të preferuar bazuar mbi këtë debat, ishte një përqindje shumë e vogël, as 15%, e cila thoshin se ky debat ndikoi në mënyrën se si e mendojnë ata votën e tyre në nëntor dhe pjesa më e madhe ishte pa ndryshuar, ishte stoike në si nga pikpamja e demokratëve. Është lajmi mirë apo lajmi keq, duke pasur parasysh që tani pritshmëritë për Joe Biden nuk ishin të larta që prej nisjes, se kemi parë atë në një sër situata është jo të favorshme, do doja ta quaj. E fundit ishte prezenca në samitin e G7-s në Itali, ku ishte presidentja e Këshillit të Ministrave Meloni që orienton atë nga duhet të shkojë teksa i ikte në krahun e kundërt, diçka për të cilën Trump gjatë ubimeve elektorale e ka tallur presidentin aktual. Pra, duam të themi, kjo qëndrueshmëri e masës në bindjen se kë duhet të votojnë apo nëse duhet të votojnë, a është investuar gjatë 4 viteve të presidencës së demokratëve? Po, përsa i përket elementit të videove të ndryshme që shpërndajnë shpeshherë edhe të prera në mes ose të montuara. Jo të montuara plotësisht, por thjesht të ndara nga konteksti, mendoj se është shtuar për shkak të rrjeteve sociale, mënyra se si shkojnë shpërndajnë në mënyrë virale dhe ndikojnë edhe në mënyrën dhe në optikën se si e perceptojnë publiku i gjerë zotin Biden, por dhe jo vetëm atë çdo vendimarrës tjetër të rëndësishëm. Kjo nuk është ndaj pozitive, mendoj, për vetë fushatën e zotit Trump, për shkak se ul pritshmëritë për kandidatin dhe sikur se mund të ndodhë fjala vjen në fjalimin e gjendjes së Unionit në mars, kur zoti Biden pati një fjalim shumë të mirë dhe mjaft republikanu gjendet pa përgatitur, duke krijuar idenë e një personi që tashmë e ka kaluar moshën e tij politike dhe është mjaft i ngurtë në adresimin e tij publik. Ishte surprizues për ta. Kështu që mendoj se edhe zoti Trump do të pak më kujdesshëm në këtë aspekt me kritikën që i bën zotit Biden dhe me imazhin që ndërton për të. Ndërsa përsa i përket elementi tjetër, asaj pse nuk kishte shumë lëvizje të opinionit publik, mendoj se është reflektimi i polarizimit të madhë në politikën amerikane, në elektoratën amerikanë, ku tashmë kampet janë shumë të ndara nga njëra tjetra dhe qoftë edhe për arsye partijake, qoftë për arsye ideologjike të tyre janë tet stoik në qëndrimet e tyre, duke ulur në mënyrë eksponenciale atë vot gri ose atë vot pavarur, e cila vazhdon të jetë përcaktuese, por gjithmonë më shumë vjen duke u zvogëluar dhe duke krijuar kampe të ngurta qoftë nga ana demokratike, qoftë nga ana republikane. Zoti Xhipa, për të shpërbyer atyre që na ndjekin në këto momente dhe nuk kanë pasur mundësinë të ndjekin këtë debat, i cili për çështje të orëve u transmetua gjatë natës me orën lokale tonën, cilat ishin fushat për të cilat u përballën dy kandidatët? Po, fusha e parë dhe cila reflektohet në sondazhe si shqetësimi kryesor është ekonomia, inflacioni që është mjaft i lartë në Amerikë, pavarësisht se është mjaft i lartë në gjithë botën, dihet normalisht në xhepin e votuesit mesëm amerikan, edhe është në mos i pari në sondazhe, është gjithmonë në top 3-shën e shqetësimeve të votuesve të mesëm amerikan. Emigracioni është një tjetër çështje e cila është ngritur që në 2016 nga zoti Trump, një kartë fort që ka përdorur ai në fushatën e tij të parë, të cilën e ka risjell tashmë përsëri dhe ka qëndërzuar mesazhin e tij politik dhe elektoral tek çështja e migracionit. Nga ana tjetër zoti Biden luan fort me kartën e abortit, për shkak se gjykata supreme në Amerikë rrëzoi një ligj gati 50 vjeçar të Shtetit Bashkuar që e garantonte në nivel federal abortin dhe aksesin në abort për femrat të cilat e kërkonin atë dhe ose kishin nevojë shëndetësore, ndërkohë që zoti Trump me gjykatësit që vuri në gjykatën supreme gjatë mandatit të parë e ndryshoi tashmë në një farë forme dhe ka marrë edhe përsipër përgjegjësinë për këtë ndryshim. Kështu që zoti Biden e ka luajtur këtë kartë fort, edhe është një nga, nëse shikojmë sondazhet, është një nga elementet më të forta të gjithë kredit politike dhe mesazhit publik, ku është një element që përcaktoi dhe zgjedhjet e kaluara të mes mandatit në 2022. Për te këtyre pastaj politika jashtme për fat keq mendoj se do kishte një rol pak më të rëndësishëm në debat, duke marrë parasysh kontekstin ndërkombëtar, luftrat në Ukrainë, në Lindjet Mesme, duke marrë parasysh kompeticionin në rritje të Shteteve Bashkuara me Kinën dhe zhvillimet në lindjen e lagë, të cilat janë mjaft
jo periferike, por interesat amerikane janë të drejtë për drejta dhe për gjithë infrastrukturën dhe arkitekturën e sigurisë globale. Në politikën e jashtme mendoj se mund të kishte pak më shumë tematika të diskutuara, u fol pak për Ukrainën, pak për luftën e Ukrainës, por nuk u pa një kontekst pak më i gjerë dhe për vetë rolin që duhet kanë Shtetet Bashkuara në katër vitet e ardhshme dhe pse jo edhe në dekadat e ardhshme. Duke pasur parasysh deklaratat e Donald Trump për ndalimin e luftës apo ndërprerjen e ndihmave ndaj Ukrainës nëse nuk pranon të ulet në tryezën e diskutimeve, a është bota sot ndoshta më pro republikanëve? Ka një kontekst që po ndryshon, e shikojmë edhe në Europë me rritjen e partive të djathta, të cilat janë pak më skeptike për luftën në Ukrainë, pak më mbështetëse në krahasim me dy vitet e para të luftës, dhe që është një gabim strategjik për Europën dhe pavarësisht se mund të ketë një lloj fitimi elektoral për këto parti, mendoj se është pak dritshkurtësinë në sensin strategjik për vetë zhvillimet e sigurisë në kontinent dhe që do t'jetë përcaktuese jo vetëm për sigurinë, por edhe për ekonominë dhe për shumë çka tjetër. Mendoj se ka një tendencë për zoti Trump e ka përqafuar një retorikë të tillë në fillim të kandidimit të tij për këto zgjedhje, por besoj se gjatë këtyre muajve të fundit e ka ndryshuar paksa, duke parë kontekstin, duke qënë tashmë edhe më realist për shanset të ti për të rizgjedhur si president dhe e ka normalizuar qëndrimin e ti nda Ukrajinës duke forur për mos të rejtë në mënyrë drejt për drejt, por për të gjetu një kontekst diplomatik pak sa më shterues për opcionet ndryshme të ndalimit të luftës dhe për të mos lejuar një loj të rejtë të beft të mbështetjes amerikane për Ukrainë, që do ishte shkatërruese, besoj, jo vetëm për interesat e Ukrainës dhe për integritetin territorial të saj, por do të ishte mjaft problematike dhe për vetë NATO-n si aliancë, ku Shtetet e Bashkuara dominojnë në mënyrë absolute dhe udhëheqin në mënyrë absolute. Kështu që mendoj se zoti Trump e ka qetësuar pak kritikën e tij ndaj luftës në Ukrainë dhe është më mbështetës tani, pavarësisht se vazhdon të jetë her pas here bombastik me disa deklarate që mund të lëshojnë në kuadrin e saj. Një i dënuar nga disa gjykata në Shtetet e Bashkuara përballë një prindi, biri të cilit është dënuar për ky fundit këmbgulte deri në ditën e fundit për pafajsinë e tij. Cili është modeli që Amerika po i jep botës? Për hir të së vërtetës është një mash pak jo normal për Amerikën, nuk ka ndodhur të paktën në dekadat e fundit që të ketë president ose kandidat për president të cilët jenë të implikuar me çështje. Mendoj se për sa i përket dy konteksteve janë të ndryshme nga njëra tjetra, për shkak se në fund të ditës për zotin Trump flitet në mënyrë nominale, por për zotin Biden flitet për djalin e tij, por pa u përfshirë vet zoti Biden në akuzat që janë ngritur ndaj tij, janë të natyrës personale më shumë se sa të natyrës politike, kështu që ndryshojnë pak si kontekste. Gjithsesi imazhi nuk është pozitiv, ka një element shumë të rëndësishëm institucionet amerikane, pavarësinë e tyre, të cilat e kanë konfirmuar në mënyrë të vazhdueshme në të gjitha nivelet e drejtësisë dhe mendoj se kjo është mesazhi pozitiv vetëm që merret në kontekst, pavarësisht personave që janë të implikuar, pavarësisht emrave, roleve tyre politike, pavarësisht influencës madhe në opinion bërje dhe në politikë bërje. Gjithsesi, gjykatat kanë pavarësinë institucionale për të hetuar dhe qoftë edhe për të dënuar këta personazhe. Kjo është mesazh pozitiv, por vet optika e kësaj që po ndodh nuk është në pritshmërinë e opinionit ndërkombëtar, besoj. Përballja e radhës ndërmjet dy kandidatëve do jetë në shtator. Më herët ndërkohë në Korrik dhe në Gusht respektivisht janë konventat si të republikanëve të parë ashtu edhe të demokratëve. Sa gjasa ka që demokratët të ndryshojnë kandidatin e tyre përpara këtyre zgjedhjeve të 5 nëntorit? Në parim besoj se gjasat janë minimale, për të mos thënë zero. Mendoj se zoti Biden e konfirmoi qoftë edhe në daljen tij publike pas debatit, kishte një event në Karolinë e Veriut, në cilën ishte mjaft më energjik në performancën e tij dhe mjaft më sfidues për të gjitha ata kritikë që e ndoqën pas debatit presidencial, duke thënë që nuk do të rriqet, synon të fitojë zgjedhjet, edhe nuk ka kurse si ndërmend të bëjë një hapas për të hapur rrugën diku tjetër brenda Partisë Demokrate. Mendoj se në fund të ditës ai e ka treguar për gjatë gjithë karrierës së tij kokforcinë e tij për të vazhduar dhe shpeshherë për të kaluar
kaluar sfidat dhe për të fituar. Kujtojmë që dhe vitin 2020, kur kandidoj për herë të parë, ishte për herë të tretë në fakt, po për herë të fundit në zgjedhjet prezidenciale, pati debate prezidenciale brenda primareve demokrate, të cilat ishin shumë të dobta, dhe pas një debati të tillë ishte një presion i shtuar ndaj tij për të tërhequr nga gara. Ai refuzoi në mënyrë kokëfort për të tërhequr, qëndroi në garë, eventualisht fitoi primaren dhe pjesa tjetër është histori, sikur të themi, që vendimi i tij në fund të ditës është i pandikuar nga kritikat që mund të vinë nga sektorë të ndryshëm, qoftë edhe brenda vetë Partisë Demokratike, por mbetet një vendim personaliti dhe i rrethit më të ngushtë të tij mbështetës. Kështu që nuk mendoj se do kemi risi nga vetë kampi demokrat. Ajo çfarë mund të jetë më interesante është në kampin republikan, ku do të ketë një përzgjedhje të kandidatit për zëvendës president, që do të jetë mjaft interesante edhe për vetë mënyrën se si e ka ndërtuar një lloj kompeticioni ndërmjet atyre që mund të jenë favorit në opinion. Pra do jetë luftë apo bashkëpunim, do në thonë? Jo, më shumë për të parë se cili do të jetë profili që do të zgjedhë zoti Trump për të ndryshuar paksa nga profili më pashëm në mandatin e tij me zotin Pence, ku mbeti zhgënjur edhe për vetë qëndrimet që mbajti zoti Pence më institucionale mbi gjitha në periudhën e tranzicionit të pushtetit, ku zoti Trump i kontestoi zgjedhjet dhe rezultatin e tyre, ndërsa zoti Pence u tregua plotësisht lojal me rezultatin dhe njohjen e tyre. Ndërkohë që tani po përpiqet të krijojë një profil pak më besnik ndaj vetes, por edhe të jetë pak më efektiv në raport me votat që mund t'i sjellë biletës përbashkët që do të ketë ata në nëntor. Në 2020-ën, teksa Joe Biden u shpall presidenti i Shteteve Bashkuara të Amerikës, të gjithë thonim që kjo ishte një epokë e mirë për rajonin tonë, për mbi të gjitha për Kosovën e Shqipërinë. Sot kanë kaluar 4 vjet. A mund të themi që ishte më mirë, duke pasur parasysh edhe deklaratat që vinë nga Serbia, ku Aleksandar Vučić mezi po pret të rikthimin në pushtet të Donald Trump? Në aspektin më të gjerë, zhvillimet në Ballkan janë ndikuar nga zhvillimet më të gjera ndërkombëtare. Nuk është se politika amerikane e Ballkanit ose thjesht qasja që ka pasur Shtetet Bashkuara, por edhe perëndimi më gjerë kundër Ballkanit është përcaktuar thjesht vetëm nga rajoni. Lufta në Ukrainë ka qenë tetë ndikuese, mendoj, për vetë mënyrën se si e kanë parë rajonin, për vulnerabilitetet që ka pasur rajoni, qoftë në rrafshin e sigurisë, qoftë në rrafshin ekonomik dhe në mënyrën për në dëshirën për të tejkaluar ato dhe për të ruajtur një stabilitet të qëndrueshëm në rajon. Zoti Biden, administrata e zotit Biden për fat të keq mendoj se ka bërë një gabim strategjik me dialogun duke deleguar tek Bashkimi Evropian plotësisht thuajse. Pavarësisht se kanë qenë të pranishëm, shpeshherë në momentet e krizë kanë qenë përcaktues për të ulur gjakat dhe tensionet dhe për të vënë vetë vijat kuqe për qëndrimet agresive të kryesisht kanë qenë tek vijat e kuqe duke pasur parasysh Escobar dhe deklaratat e tij të vazhdueshme. Po, padyshim në momentet e krizës në mobilizimet që ka pasur Serbia në gjurmë dhe retorikën agresive ndaj Kosovës, por edhe në vetëm ndaj Kosovës edhe fqinjve të tjerë, mendoj se Washingtoni ka qenë mjaft më aktiv dhe mjaft më përcaktues për tërheqjen e Beogradit. Por përse përke dialogu, fakti që ka deleguar plotësisht në Bruxelles, mendoj se një gabim strategjik, duke qenë se i përfaqësues i lartë Borrell dhe i dërguar të i posaçëm zoti Lajça kanë dështuar në mënyrë spektakulare për gjatë këtyre viteve, duke bërë regres në dialog për të mos thënë kurse si hapa për para, dhe ka krijuar një situatë, një status quo që është më keq, besoj, se sa mund të përcaktoj në një mandat të më pashëm të Komisionit Europian. Për fatë të mirë, shpresat janë që mandati i arshëm dhe mbi gjitha zëvendësimi i një pjesë të kastës politike në Bruxelles mund të jetë pozitive për vetë qartësinë që kanë ata për rajonin tonë, për vetë qartësinë që kanë ata për disa prej faktorëve dhe aktorëve politikë rajonal, të cilët në Beograd fjala vjen janë jo përqafues të politikave europiane dhe euroatlantiste, kështu që mendoj se mund të jenë pak më vendimmarrës edhe në mënyrën se si do të adresojnë situatën dhe reguojnë atë asimetri që është krijuar në dialog, që ka qenë mjaft e dëmshme për vetë dialogun dhe që ka sjellë një kosto të madhe edhe për Kosovën në veçanti. Edhe për ta mbyllur 360 gradësh në rrethit ton të bisedës mbi këtë debat, a mendoni ju se ishte goditje poshtë brezi përmendja e Stormy Daniels nga ana e presidentit Biden teksa referuai Trump? Ishte pjesë e pritshme, besoj, duke qenë se më
shumë se sa vet rasti në fjalë lidhet me dënimin që ju bë zoti Trump nga gjykata e New Yorkut, dhe kështu që ishte e prishme për tu paraqitur një person i akuzuar i dënuar nga institucionet ligjore amerikane. Mendoj se ishte brenda pritshmërive të debatit dhe të gjithë ata komentues të cilët e deklaroni përpara në mënyrë të vazhdueshme që do të ishte një nga temat e ngritura nga presidenti Biden. Zoti Çipa, kënaqësi t'ju kisha në studio. Kënaqësi ime. Faleminderit.